Ta dili, ka zgjidhje? Zgjidhja është ajo që çdo shqiptar dhe çdo opozitar dhe mbi gjithë çdo demokrat e ka në mendje dhe në zemër, por do vetëm kur ajo të vendos. Ti braktis të dy, edhe Bashën në mjerimin e tij. Kjo është teorike. Nuk është teorike, është iniciativë konkrete. Do vazhdoj përpjekja ime dhe kujdo që e di që kësaj partie duhet një ardhmë e re, që ka përzier dhe Partinë Demokratike. Sepse ka vendi nevojë për opozitë. Nuk ka nevojë vendi për një kryetar partie demokratike. Qoftë partia Bashës apo partia Berishës, vendi ka nevojë për opozitë. Unë më vendos për të përpiqem të jap vendin opozitë. Çdo demokrat i mençur, i qet dhe i kthjellë dhe i turpruar nga ajo që ndodhi, do punoj të japi vendin opozitë. Kjo është vetëm një zgjidhje. Patjetër, largimi i të dyve është zgjidhje. Është realiste Patozi? Berisha duhet të kthehet. Është realiste? Është drejt, po jo realiste. Pra nuk përputhet me atë që ndodh realisht në Partinë Demokratike, se po themi faktorët real në Partinë Demokratike janë sot Lulzim Basha dhe Sali Berisha. Me gjithë përgjegjësitë e tyre të rënda, po, jo vetëm për 8 janarin, po për gjithë flurudhën e opozitës që nga viti 2013 deri sot, si i kanë përbashkëta. Po. Dhe ata po them duhet marrin përgjegjësi. Edhe sikur të kishin ardhur në Partinë Demokratike të dy në vitin 2021, jo më që kanë qenë njëri që nga lindja dhe tjetri që nga 2005-a, që nga 2004-a. Qose mund të bëjë një ndryshim? Po patjetër, ja vetëm një sekond ta marr. Të dy sillen sikur e kanë gjetur Partinë Demokratike në vitin 2021 edhe s'ka problem për ato vitet që demokratët janë 12 vjet në opozitë sot, por hajde të